Sot do të flasim për Rigonin, një ndër erëzat më të përdorura nga të gjitha anvisat në kushtet e shtëpisë për t'i dhënë shije dhe aromë ushqimeve nga më të ndryshmet që ato përzgjedhin për të gatuar drekën ose darkën. Por çfarë përmban kjo erëz? Çfarë vlera ushqyese ka dhe pse shërben në organizmin ton? Informacionet që ditën e sotme do t'i japim mjeku Ibrahim Lala. Përshëndetje doktor. Shtet paqe. Po flasim për rigonin. Është rigoni. Përdorur nga erëzat apo jo? Rigoni është një nga erëzat më të përdorur, sidomos për mishrat. Rigoni është një nga erëzat më të mira dhe më të përdorshme në të gjithë vendet ballkanike. Është përdorur që në kohët e lashta për erëzat, për plotësimin e erëzave të gjellëve të mirë që përdorshin në kohët e lashta, pastaj në mesjet deri kohët e ditës tonë. Është një erëz që një bim që ka vlerat e veta dhe është rritet nga 50 deri në 60 cm lartë, është në formë, përdohet në formë erze, përdohet në formë tinkture, përdohet në formë vaj. Fatmirësisht në vendin ton gjendet rigoni dhe në gjendje të egër dhe në gjendje që ne mund ta kultivojmë. Po, kultivimi rigoni i gjendet i që është më i miri, sidomos rigoni i vendeve të jugut, ja Kastra, përmeti, Mallakasa ka një rigon shumë mirë, i cili ka cilësi më të mirë sa rigoni i veriut. Puna këtu është për klimën, i përshtatet klima për rritjes së rigonit. Zakonisht rigoni merret i egër, nuk millet, po më tepër përdoret i egër. Kemi dëgjuar që ka dy lloje rigonash, të kuqe dhe të bardhë. Po, rigoni ka dy lloje, kuqe dhe bardhë. I kuqi në shim nga i bardhë ka një lloj lëndë që quhet likopen, që plotëson enzimat, proteina edhe me vitamin C dhe D. Të munguara në organizmin tonë, i përcon. Të i bën rigoni kuq, pra diferenca me disi rigonit kuq dhe të bardhë është ka shtesa likopenit. Likopen është një lëndë, protein, e cila ka një gjurë të kuqe, pra një gjurë likopen dhe e rigonit dhe likuq. Pra, këmë përdojnë në disa loj mënyrë është rigonit. E para përdojnë për ezët e dyta përdojnë në formë tinkture, e të dhe përdojnë në formë vaj. Vaj rigonit, por vaj rigonit duhet kujdes që mos përdorin esenciale, sepse njerëz nuk njohin vaj esencial. Pra vaj esencial nga vaj i bazës ka ndryshim se vaj esencial në 120 kg rigon, si 100 kg rigon, del 12-15 kg vaj, i cili në përdorim e sirë, posë në bashku më vaj e tjera shumë rrezikshëm. Pra ne më mirë njerëzit përdorin vaj në bazë. Vaj bazë e rigonit, pa shumë i thjesht për të përdorë, merë rigonit në formë tufësh, futën në 1 kg raki, futët 200-250 gram rigon. Leje 8-10 ditë të formohet tinktuar rigonit. Doktor, para se të arrim te këto vlerat edhe përdorimet që ka tinktura ose vaj rigonit, vetë erëz rigoni, kur ne kemi të tharë dhe në gjendje të tharë, përdorim gjatë gjithë vitit? Po, përdorim gjatë gjithë, po, përdorim gjatë gjithë vitit, po. Ne zgjedhim që ta konsumojmë rigonin edhe në mëngjes, edhe në drekë, edhe në darkë. Do shta në mëngjes vezës së zjerë i hedhim pak rigon. Në drekë kur gatuajmë mishrat e ndryshëm, po, i hedhim rigon. Rigoni, në darkë do shta ka njerëz që pëlqejnë që edhe kostit i hedhin edhe rigon. Po, edhe kostit, edhe supës i hedhin rigon. Edhe supës i hedhin rigon. Pra, a ka dosë të lejuar? Po, çka pse i hedhin ky rigoni? Para se të themi për vlerat, a ka dosë të lejuar se sa ne duhet të hedhim në dietën tonë ditore? Po, duhet një gjë. Rigoni përdohet një peshë të tillë, afërsisht me 3 gishta, 1-2 gram. Si gjitha bimët e tjera, apo jo? Si gjitha bimët mërë me 3 gishta, që e formurë kapje Hipokrati që vëtë, 3 gishta, edhe hidhe në gjellë, supsat kapi 3 gishta, ja kapi rigoni, hullë muska, 3 gishta, hidhe dhe i shtese e letë, e o. Po, i bje që kjo mas tjetë për 3 avaktet që ne përdohet. Po, 3 avaktet përdohet pa frikë, sa të kapi 3 gishta, jo më shumë. Sepse rigoni është një nga antibiotikët më të mirë bimor të ashtë në botë, që zëvënëson pelicininë. Në fjallë, në 50 ml tinktur rigoni është për të bësh 10 pelicininë. Pra është antibiotikët më i mirë në botë, disi i lufton. Të gjitha myqe ka trupi, myqet, këpurdhët e ndryshme, infekcionet e ndryshme, të ka njëri ju. Pra është zëvënëson antibiotikët. A i që do të përdori antibiotikët të rajtë, duhet përdojë rigon dhe trumëzën. Një nga këto është rigoni, pa flasë për rigoni, rigoni. Ka vlerat të mahnishme, si antibiotikë. Pra rëfton gjithë mykjit e ka trupi. Në përpër, sistemi të rejtë, sistemi e shqitës,
në sistemin e demencë, demencë e tjera. Pra ne rigonin duhet përdor për ditë, sakt dhe me dosë saktur. Folëm për rigonin e tharë për ta hedhur të kushimet tonë. Direkt. Që ndoshta direkt, nuk po, ka nevoj të kaloj në gatime, apo jo, që në procesin e smuqes ose në zjerë. Asiher rigonin nuk hidhet duke zjerë gjellë. Rigonin të hullë masi zjerë gjellë. Në fund. E ngroft, hidhet rigonin. Pse, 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 duke u zjerë, i ikin vlerët. Pra dhe ma mjetë të mërë vlerët që i ka të pa zjerë fare, të pa përvrurë fare, e hullë direkt rigonin. Është një herë si përdojtë direkt. Në këtë mënyrë ke marrë edhe shien që a i lëshon ato. Shien e ka. Po çaj i rigonit në shumë mënyrë e përftojmë ato dhe sa është doze lejuar. Përpos faktit që do të nëkuar dhe persona shërbe. Po, çaj i rigonit përdojtë duke zërënësur çaj i malit. Bilis çaj i rigonit ka më shumë vlerë se çaj i malit. Ka më shumë. Vërtet? Po. Pse? Se është antibiotik natyral. Penicillinën, streptomicinën, gentamicinën që janë izolson vetëm rigonit. Pra rigoni është një antibiotik natyral i vlefshëm për trupin e njerëzit. Edhe përdoret shumë në mjekësinë popullore alternative. Përdoret pra thash tre mënyra direkt, tinkturë ose vaj. Por në qoftë se përdorim vaj rigoni esencial, do të kemi kujdes si mos pimë më tepër se 2 pika. Sepse me kalu dozën që jep mjeku, rrezikohet deri në vdekje. Ta di njerëzit, flasim për vaj jo bazë, vaj esencial. Esencial. Do thotë që në 100 kg rigon mund dalish 12-18 kg vaj. Ky vaj duhet përdor jo vetëm direkt, por i përzi me vaj të tjera. Çfarë vaj ka? Vaj ulliri, vaj kikiriku, vaj trumze, vaj lulebasani, të gjitha përzira me një dozë caktuar 1/10. Pa 10 fish të jenë vaj tjetër, një fish të jenë vaj rigonit. Doktor, në cilat e raste do të përdorim çajin e rigonit? Përse e çaj rigonit është jashtë zakonisht i mirë për rrugët inflamatore. Pra, ku kemi ftofje, kemi laringit, kemi sinusit, kemi filtrat mushkëri, dhe në të përgërës, do të përdorim çajin e rigonit, që i qaj shumë i vlefshëm. Zëvënëson të gjithë vlerat që ka rigonit në mërë tjerë. Doza e lejuar ditore e çajit të rigonit? Rigonit është një lukë çaj, një çaj 150 gram. Për të gjitha grup moshat? Për të gjitha grup moshat, po për moshat 9-8 vjeç, gjysë doze. Gjysë doze. Në fakt të kushtet për moshat 3 vjeç e poshtë nuk lejohet përdoret. Si shumica e bimëve me të për gratë shtatzan nuk lejohet përdoret. As çaj, as tinktura. Ku ndikon të gratë shtatzan? Ndikon sepse gruaja shtatzan në mëmjet fëmijë si ka në bakë, i merë fëmijë ata sensa dhe rigonë që janë dhe kjesë. Jo të mjesë është antibiotik në të rralë. Ka të vlerë si ka antibiotik, po fëmija nuk do antibiotik. Nuk i duha që atë antibiotik, apo jo. Në fakt, këto lloj bimësh medicinale që ne i përdorim edhe si erëza, shkaktojnë her pasere edhe të shtima. Personat që janë alergjik, a duhet të konsumojnë, a duhet të kenë kontakte? Personat alergjik, në qofse, përdojnë rigon dhe jep të shtima, jep alergjit nërën, nuk lejo të përdojnë. As me dozat vogdo, se e shikon vetë një ju. Bilis ka ras i bon dhe, shu, i analizë, prova të nërshme. Pin pak vaj rigonin, që ose tjep skuqje, tjep në gjuhë, tjep shumë, nuk lejo të përdojnë. Se ka efekt, që të efekt kansor. Që të efekt kansor? Nuk ka efekt kansor, po si jo, për njës nërshme, me kjenë se jem 5-6 grupe gjaku, nuk kanë njërë gjithë grupe gjaku. Grupit gjakur zero për shumë nuk i bëndo, mas mishë, as rigoni, as gjë, zero. Sepse alergjikët janë edhe më delikat ndaj aromave të ndryshme të forta. Po, ka alergjikët ajo, nuk do një aromat të ndryshme, një aroma sa me fort tjetë, ma keqë për alergjikët. Rigoni ka aromë feksume, që dalohet. Të rej, doktor, ne i mësuar që zdo vaj që del dhe përftohet nga bimet medicinale të ndryshme, dhe sidomos edhe nga erzat, e përdorim edhe për lëkurën. Po, a ka përdorim vaj rigonit në lëkurën tonë? Po, përdorim vaj rigonit ka shumë jashtëzakonisht, sidomos për lëkura. Për e je përdorje vaj me këtë lloj vaji, ne mund të përdorim kremra me diell bledhe me vaj rigoni që mundi shumë smundje. Për shembull smundjen e ekzemës, smundjen e psoriazës. Smundja dyshi ka lëkura ka mbi 3000 lloj smundjesh. Çdo lloj infeksioni që ka lëkurë, me përdor vaj rigoni është delikrem shumë i mirë. Pra se ushqen rigoni, lëkurën e rigeneron, hek ato shkrumë që ka lëkurë që binë
si krye që bin rikuz gjitha. Do shta dhe për të përjuar, për të dalë lëkurare. Po, po, po. Edhe për të mune re, ose mjeli, dhe më thonë, një ma shumë rigjenimi rikuz. Rigjenarimi. Po, si të mos vaj rikon, vaj bazë. Nuk flasim për vaj esencial. Se vaj esencial është është rëzik që me rikuz, se tjek rikuz. Po. Kurse vaj bazë është vaj shumë, nuk e tjek, nuk e si bëhet vaj esencial, vaj bazë, këtë tjetë metodë. Doktor, a mund të përdorim vajnë rigonit, ose ndoshta dhe kremrat e po, rigonit, po? Për të bërë skrape në lëkurë, në mënyrë që t'i heqim dhe të shmangim ato copëzat e lëkurës dhe po, për të dhe relaxin. Po, një nga vajnët më të përdoshve që janë për rigjenim e lëkurës, për të këto grimësat e lëkurës që janë pjesë të e kanë maru e fejnë, që rizat degur, se po? Lëkura e vdekur që në natje. Përdor dhe vaj rigonit. E njës vajrë e tjerë, janë vaj dafine, vaj bajame, vaj bajame të egrë. Përdor dhe vaj rigonit, me përzirë. Por, gjithmonë, jo vaj esenciale. Në qofë se përdor vaj esenciale, duhet shurë 2-3 pika në 100 gram vaj tjetër. Vaj bajame, vaj... Që do loj vaj? Që do loj vaj tjetër? Gjithmonë vaj esenciale i rigonit duhet i normuar. Do më thonë, bashkohet me vajtje, nuk lihet përdori vetëm. Do më thonë, doktor, përveç se duhet të jetë një ndër erëzat më të përdore dhe të konsumuar nga anvisa, që ato përzgjedhin për të gatuar ushqime të ndryshme, recetat të ndryshme, gjithmonë me sasi të saktuar. Vaj bazë të rigonit, apo jo? Po, vaj bazë të rigonit, shumë i vlefshë dhe përdoret pa frikë. Dhe mua më duket sikur ka aroma në akoma më të mirë se sa i vetë. Më të amër, më mirë se thith me kohë, se vaj që bëhet me distilim, bëhet më në orës, kurse vaj rigonit i Bazë, do të tejtë dhe në 12 ditë. Bile s'po të leshë më tërë, për 20 ditë, 30 ditë më mje. Edhe thikë vetë aroma dhe delë të mundë, si për pas rigonin gojë. Po ka veti më të mira, po ka veti të kjo më të pak. Dhe më thonë, më pak i dëmë shumë. I kemi dhënë të gjitha informacionet e dura dhe të nevojshme për bimën e rigonit dhe të gjitha nën produktet që dalin prej ti. Po, falenderit shumë, doktor. Ju falenderit dhe ju që edhe.